Tie Ion, mie mărcuci na bun crenar, se te tecriști că tu lindișcândie e par e colectivizimit, e nu succesa mără njësore në mardonit ekonomike të fshatit në Shqipëri. Vajzat e ekipit ton, për si cilën nga to mund të tregosh një gjë të veçantë. Kjo është e Fatbardha Gjermeni, e cila prej 5 vjetësh vën pjesë në gjashtëshin kryesore. Jurgia Kapo, kapiteni e ekipit, që shkjohet për një forcë të ekur fizike, ajo është mbështetja morale e skuadrës. Luiza Čuko pasuse sakt dhe shkasët. Maria Qose, dikur një vajzë e brisht azmatike, tani sportistja më rezistente në ekip. Jorgia Gjermeni, lojtari e fuqishme vjesë së dytë. Ana Gjermeni ose si që quen entusiasti e ekipit. Vjesë Lupo, lojtarja më re ekipit, shutere e fort. Ndërsa Elvira Čuko është më re e në mosh ndër të gjitha vajzat. Ekipi i vajzave të shatit ton përfaqëson rrethin e lushnjës në kampionatin kombëtar në volejboll për të rritura. Kjo është një burim gëzimi e lumturie për të vegjël e pleqë në kooperativën tonë, duke nisur nga Gjaleksi e Gjanomi, afro 80 vjeçar, e deri tek Alma e vogël. Ata nuk lënë stërvitje ndeshje pa parë. Dara, juhet e nga 10 dytë, do në shumë më bini dhe. Kalme e zupë. Në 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 zupë. Mi me barda, edhe me kërë përton kokën, për me. Jo, me vjota jo, unë e vëna e me sërësore, a i beti pasë nashë nga unë. Së prej njërë, pas njërë të nashë nga sërgjitë. Jo, se nuk nashë po ne sot nuk nga shkojmë njështë të vitja. Mire ki Jorgje, ta mama, shtu është? Po gjyti nga vje dytja, shumë të vështira me anë. Ta mbajna duhet me te për punë individuale. Vajza, u mendoj që të zgjasim kohën në sërgjitës. Po, po. Ashtu është? Dakor, tjeri. Dakor. Entusiasm, bruhini, e oiga tu haro.
Që me bëni rrugë me vërtet të gjatë dhe vështirë, plot pasione e sakrifica, për të arritur këtu ku jemi. Meritaj pari të konë trajnerit dhe edukatorit tonë, Lazar Lupos, i cili ka punuar e punon me durim të rallë për të nashëndruar ne bëjkeshave në atlete dhe sportiste të shpata e të mpresta. Ne të gjitha jemi punëtorët e bujqësisë. Ana dhe Maria janë punëtorët e dalluara në blegtori. Shqetësimi i tyre është kujdesi për lopët dhe rritje e viçave. Elvira, ti ka rënë thuaj se çdo ditë normën në brigadën e foragjereve. Fatbardha Gjermenit nuk ja del kush në prashitje, veçanti e saj është puna me cilësi. Vjolca dhe Jordia në brigadët e arave shquen për disiplinën e punës edhe një urit agroteknike. Luiza, për muajt e tëra mban flamurin e punëtorit së dalluar në sera. Ja dhe kapitenja, Jordia Kapo, asa i përqin punët e sasa, e sa për rendiment, ua kalon e dhe djembe. Po kemi një mbledhje me specialistën, Maria. Do vini të na patjetër, do na vini. Sa të mbaroj, aty në tim. Admirfaj, si mbarojmë punë dhe nuk në dhatë njëherë që të mos plëcojmë normën, ne vinë gjdo ditë në fushën tonë të dashur dhe njësim stërvitjet. Përpjekje të pafund që kërkojnë djeshtë e lodhje, ne gjejmë një gëzim me të vërtetë të madh, se shohim se si mishërohen ngadalë, por me siguri synimet tona për të bërë sportiste të shkasta, të përgatitura nga pikpamje e mjeshtrisë, të afta për të përballuar ndeshjet e një niveli të lartë teknik dhe taktik. Thank you.
se vitje, një fitim ishtë do dit shprehije cilësi të reja, që më parë nuk i kishë. Elvira, e fshiste mungin për të mos undar nga stërvitje, për të mos undar nga loja. Ata i vjen keq që nuk të pluaj në këtë takim të rëndësishëm me krye qytetit. Një ndeshje e tillë është e vështirë dhe me përgjegjësi. 17 nëntori bën pjesë në skuadrat më të forta të vendit. Përgjegjësia bëhet akoma më e madhe kur ndeshja zhvillohet këtu, në fushën tonë, pranë prindërve, pranë motrave dhe vëllezërve tanë. Të gjithë çdo qas pyesin, a do të fitojmë? Edhe me vajzat e krucjes, në saj të punës këmbullëse dhe për gëzimin e të gjithve, meritojmë fitoren. Pas ndeshjeve, kemi dëshirë të qëndrojmë sa më gjatë me ekipet mike, me shoqet dhe motrat tona. Elvira na priste, por edhe një gëzimin e fitores e ndjej më shumë kur jemi të gjitha bashk. Ela, escura. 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 Ela,
Profesor, mërë një rëjunjë. Përëndere, Dela. Ju të i takon një tërë, profesor. Mirë atyre, për bajnë bashkë me të marë. E dhe të dikur sportist, pra i takon një tërë. Përëndere, Dela. Përëndere. Ndeshja me Korçën koincidoi në ditën e festës së një majit. Qyteti plotradita i Korçës në lambresa me të vërtet të bukura në këto ditë të shënuara feste. Takimet në rrethe janë një rast i mirë për të njohur me arritje dhe jetën e qyteteve të ndryshme të Abdeut. Por ndeshja është e vështirë. Me këtë pretenduese të përshtatshme të titullit kampion. Ne humbëm radhazi dy setet e para dhe kjo na humbi shumë. Por jemi të bindura se po luftojmë mirë. Në krukje presim me siguri rezultatin. Prej vitesh krukje jeton edhe me volibolli, me përpjekje tona. Dhe kjo është një përmëzim e mbështetje të fuqishme për ne. Alo, alo, Krutja, Korça, jebe, jebe. Pra, ashtu si thamë, vajza, suri vendrin vendesh, ka për qëllim që të krijojmë përsimi kundërshtarin e rrjetë. Ta shikojmë konkretisht, në qovë se në zonë nëmër 4, sulmon lojtarja jonë me 7 shkurt, dhe në zonë nëmër 3 lojtarja me 7 lartë, kurse në zonë nëmër 2 të kundërshtarit, bloku është me ullë, dhe në zonë nëmër 3, bloku me lartë, por dublajë i ma zonës nëmër 3 bërë në dodët, atëherë dhe zhvillojmë suri me ndrim vendesh midis 4 dhe 3-shit, në mënyrë që lojtarja jonë më 7 lartë të përfitojë në blokun e ullë të kundërshtarit, ose lojtarja më 7 shkurtër të përfitojë nga zonës nëmër 3 ku dublajë zhvillohet në dodët. Qartë, vajta? Në javën e 16 të kampionatit kombëtar të volejbollit për femra, Traktori po ndeshet në Tiranë me Studentët. Sot në stolin e rezervave të vajzave lushnjare është edhe lojtarja me numrin 7, Elvira Çupo. Megjithëse ka humbur setin e parë 15-8, Traktori e ka përmirësuar lojën e tij në setin e dytë. Po vazhdon të udhëheqë rezultatin tani në sajtin një lojë shpejt, gjuajtjeve të fuqishme, së organizuar mirë. Shuaj i fiton setin e dytë 15-8. Po vazhdon të luaj gjithë një mirë dhe në setin e tretë. Organizohet mirë, në sulm, bloku i tij është i lartë, thuajsi pa kapërcyeshëm. Një kalim i topit nga ana e universitarëve, juajtje Gjermeni ka pritur bloku i studentit, juajtje tjetër e Verzivollit tani për studentin, dhe një juajtje e Lushnjarëve.
Shohim se në fushën e lojës përgatitet të hyjë lojtarja me numrin 7, Elvira Çuko. Ajo do të zavendësoj Luizën. Hyrja në fushë e Elvirës ndikon për së tepërmi në rritjen e ritmit të lojës e traktorit, i cili vazhdon të luaj shpejt dhe të mbrohet mirë. Lok i ti, në gjuhet e Elvira Çuko, pik për traktorin, me fitore e setit të tretë. Në setin final, lufta sportive është akoma dhe me ashtë. Luftohet nga të dyja skuadrat për çdo pik. Ngjecje universitarëve, organizimi dublajit nga traktorit, që mbrohet mirë, një fritje tjetër e traktorit. Sunu tjetër universitarëve, gjuajtje, pritje lusjarëve, blokje në Vira Qukos, ngeci e saj pik dhe fitore e traktorit me rezultatin 3-2. Përsëri në stërvitje. Se vjetur alitëm në gjashtë skuadrat e para, por e për kampionatin ardhëshëm kemi objektiva të reja. As një fiturë nuk jenë vetë, pa lodhe dhe luftë, dhe ne edhim mirë këtë vërtet. Bashkë me ne të rriturat të vitët ekipit të rejave dhe dy ekipet të tjera me pioniere. Krutja është dhe do tjetë një pidaniste voliboliste. Pasionin tonë për volibolin e gjallëron jo vetëm sëmimi për fitua në beteat sportive, por dhe dëshira për ta firmuar fitoret e jetës, fitoret e mëdha në kushën e emancipimit të sërës, fitoret e socializmit në fshat, të arritura në nëveqjen e partisë.